Çmimet e konkursit Libri i Karantinës u nda në Qendrën Kombëtare të Librit. Midis 80 dorëshkrimeve që trajtonin tematika të ndryshme të aktualitetit dhe periudhës që jemi duke kaluar për shkak të pandemisë COVID-19, u zgjodhën vetëm 3 fitues të cilve do të botohen dorëshkrimet. Numri i dorëshkrimeve tregon që sa të nevojshme janë këto kompeticione letrare, sa nevojë ka skena apo autorët shqiptarë që të jenë në garë. Një nga kriteret që vendosim së bashku me të gjithë kolegët ishte që dorëshkrimet t'i pranonim pa emra, pra nga qendra, nga sekretaria e qendrës, na u paraqiten të gjitha dorëshkrimet pa emrin për brit. Ministrja e Kulturës dorëzoi çmimin për autorin Lum Gashi nga Kosova. Është një thyrje kufish kjo nisëm e jona dhe që bashkon si gjithmonë shqipfolësit kudo që janë dhe kjo të regon që dhe zëri ynë edhe i kësaj qendre të vogël të lindur prej pa kohësh dhe shmë e ka kryer misionin e vetë dhe ka vajtur edhe për te kufinve vërtet territorial shqiptar. Bela Çao është dorëshkrimi tjetër që do të shikoj dritën e botimit me autore Vera Bekteshin. Sa po vendosa të shkruaj për temën e pandemis, ju përvesha punës duke përveshët 4 lidhur me informacionin ardhur nga gjithë bota dhe për sillen e individit gjatë kësaj prove, duke pasur gjithnjë në mendje që mënyra më e mirë për të përballuar një traumë është të sillesh me ironi ndaj saj. Ndërsa Ervin Nezha vlerësimin që mori ua dedikoi dy poetëve Wilson Bloshmi dhe Gintz Leka në 43 vjetorin e ekzekutimit të tyre. Ky çmim sot më gëzon jo për vetë vlerën e çmimit, sepse fundja çmimet janë gjithmonë subjektive, por për faktin se duke qenë se sot është një fest për letërsinë shqipe, vite më parë nuk ishte fest, sepse një ditë si kjo janë përshkatuar dy poetë nga Librazhdi, Gintz Leka dhe Wilson Bloshmi. Çmimi domethënë ta dedikoj për ta. Juria që përzgjodhi fituesit përbëhej nga Ylli Demneri, Rita Petro, Fatmira Aliaj, Durim Abdullahu, Virgjil Muçi dhe Loer Kume.